kujtoj një shprehje të bukur të profesorit tim Nezhmedin Zojmi. Ju njëf karakterin tuj, të ju po punin tuj. E kam parasyn shket, më fort se përshtosh me përsi më rrotin nuk o ndryshe. I vllai i saj ishte shok i ngushtë Simonin. Vujt, si më thonë që unë e pashta 2-3 herë a Simonin dhe nuk e di pse më ngacmonte ndjenja që ky bën për mua. Në galerinë e Shkodrës janë dy portrete në pikturë, janë portretet e prindërve të tij. Është portreti i nënës, është dhe portreti i tatit që mua më pëlqen shumë. Mua më godet gjithmonë vështrimi i tij me ato sytë të kaltër. Është portreti një njeriu të rrept, mbase, njeriu të fortë, por është dhe një bur i mençur. Jemi në galerinë e artit në Shkodër, mendoj që jemi në sitush në mjedisin e parë shtetror ose lokal, ku Simon Rota vendosi veprat e tij të artit. Është një nga galeritë e cila i respekton dhe i ekspozon vazhdimisht veprat e Simon Rotës. Sonte ora 20:15 në ekskluziv, Simon Rota, piktori i fundit i rilindjes.